regulore për operacione me parat të gashme e bankës qëndrore të Kosovës duke të se përje për jep e efektin e vetë. Ani pse me punën e dinarit, zbatimi kësoj regulore është nga dalësuar dhe përbët për mes një periudet transicionale, por për punën e peshqinsheve duke të se ka posër efekt të jashtë zakonqën. Krejt besoj u kujtuot lojmi që BQK-a dhe të heq nga përdorimi i ri riqarkullimin e kartë monedhës prej 500 euro. Nuk ka më 500 euro. E si shka ki për goti trijo, BCK-ja ka njëftuar se janë tërhequr nga qarkullimi në bi 180.000 kartë moneda 500. pra 180.000 copë 500. Vlera e 500-shëve të larguara nga përdorimi është 90.250.000 euro. Nëse tërheqja kartë monedës 500-shë vazhdo me këtë rritën, atër shumë shpejt porën gjyri lejla nuk do t'i ishoj me sy e preki me dorë. Dalimi i reqarkullimit të 500-shëve, si pas BCK-së, kontribën në arritin e qëllimit për një sistem financiar me integritet, dhe ndimën në strategjinë komptore kunder informalitetit dhe dukurive të ndërlidhura me informalitetin. Në onën tjetër, jo pak rostet të falsifikimit të monedhave janë raportuar në polici. Përveç monedhës dy arshë, që është kampion, edhe kartë monedha 500 eshtë ndërmë të falsifikuara. Nuk ka më 500 euro,